Ditën e djeshme është ndarë nga jeta sipërmarrëse e suksesshme në Durrës, Shpresa Prodani. Lajmin e ka dhënë vajza e madhe e saj, Evis Prodani, në një postim në rrjetin social Facebook. Mamas, shoqes dhe këshilluesës më të mirë që mund të kishim kërkuar. E dim që ti je me babin dhe do të vazhdosh të na shohësh. Të duam shumë. Shkruan ajo. E lindur në Tiranë më 12 shkurt të vitit 1952, inxhiniera do të zhvendosej në Durrës pas martesës me Shpëtim Prodanin. Për shumë vite do të jepte kontributin e saj në arsimin profesional. Shpresa Prodani mori drejtimin e kompanisë së transportit Durrës I në vitin 2004, menjëherë pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit. Në të njëjtën kohë, ajo ishte një nga anëtarët më aktive të Rotary Club Durrës dhe në vitet 2016-2017 u zgjodh dhe presidente kësaj organizate. Është fituese çmimit për kualifikim dhe menaxhim në Gjenevë të Zvicrës dhe përfaqësuese e Shqipërisë në forumin e parë të detit të zi për transportin dhe logjistikën, mbajtur në Stamboll në dhjetor të vitit 2011. Duke vlerësuar aktivitetin e saj në fushën e biznesit, Bashkia Durrësit dhe Shoqata Durrësi i ka akorduar Shpresa Prodani në vitin 2013 titullin e lartë nderi i qytetit. Ditën e sotme në orën 13 u mbajtën omazhe në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu në nderim të figurës së saj, ndërsa u përcoll për në banesën e fundit në orën 14. Pa numërt kanë qenë mesazhet e ngushëllimit për sipërmarrëse në një orë Shpresa Prodani, e cila u nda nga jeta në moshën 69 vjeçare, duke lënë pas dhëmbje, por edhe respekt e mirënjohje të familjarët, miqtë dhe bashkëpunëtorët e saj.